Nëse je në nivelin A1, atëherë kështu duhet të përshëndesësh si një vendas gjerman. Fjala më e njohur është "Hallo" dhe do të thotë përshëndetje. Në mëngjes mund të thuash "Guten Morgen". Pas dite duhet të thuash "Guten Tag", që do të thotë mirëdita. Ndërsa në darkë duhet të thuash "Guten Abend", që do të thotë mirëmbrëma. Nëse je duke u larguar, mund të thuash "Tschüss" në mënyrë shoqërore ose në mënyrë formale "Auf Wiedersehen". Provo që t'i përsërisësh. Hallo. Guten Tag. Guten Morgen. Guten Abend. Tschüss. Auf Wiedersehen. Për të shkarkuar materialet e provimit të nivelit A1, shkoni te kristinashares.gumroad.com.